Tirana nuk një e përmirësim përsa i përket cilësisë ajrit që thithim. Edhe në 2015 nuk ka asnjë tregues të përmirësuar, siç është ai dioksidit të azotit dhe ozoni. Gamatit e bërë nga Agjencia Kombëtare e Mjedisit rezulton se pothuajse të gjitha kryqëzimet që mbajnë dhe peshën kryesore të trafikut në kryeqytet janë me ndotje të lartë përtej normave të lejuara, ndërkohë që ditët pa makina janë më të shëndetshme për qytetarët. Tirana vazhdon të jetë ndotur, nuk ka ndonjë përmirësim. Qytete si Korça kanë një përkeqësim të vogël, por kjo vjen te 5-7%, po vjen për një arsye shumë thjesht që është edhe pran stacionit që ne kemi vendosur, shkolla po rikonstruksohet, po kishte kaluar në rikonstruksion. Ku mund të jetë më ndodhur kryqëzimet më të dendura? Mund të jetë 21 dhjetori, mund të jetë rruga Elbasanit, mund të jetë çdo kryqëzim që ka një densitet lartë me trafik. Por nuk është vetëm Tirana, edhe Durrësi, Elbasani, Vlora, Kruja, Lezhë, Lushnja dhe Fieri mbeten problematik në cilësinë e ajrit. Problem tjetër është edhe ndotja akustike, sidomos gjatë natës. Zona e bllokut, siç njihet ndryshe, është zona ku niveli i zhurmave është më i lartë natën se ditën, që është një veçori. Pra, siç ju thash, kemi një përmirësim në qytetin e Tiranës në periudhën në pjesën e parë ditës dhe një përkeqësim për sa i përket natës. Duke u referuar të dhënave nga Agjencia e Mjedisit, përmirësim kanë patur dhe plazhet e vendit, konkretisht ai Durrësit, Velipojës si dhe Gjirit të Lalzit.